si të trajtohet skuqja mes kofshve dhe në zonat intime. Disa tema janë të sikletshme për të bizetuar me familjen, madje dhe me doktorin, dhe një prej tyre janë puçrat e vogla të kuqe mes kofshve. Ky problem delikat mund të trajtohet edhe në kushtet e shtëpisë, por përpara se të kalojmë tek trajtimi, le të shohim cilët janë shkaktarët e tij. Djersitja e tepërt, veçanërisht në motë të nxehtë, mund të përfundoni me skuqje në këto zona. Fërkimi tepërt. Nëse vishni të brendshme të ngushta ose jeni mbi peshë, atëherë është fërkimi tepërt shkak për këto skuqje. Një infeksion. Shumimi mikrobeve dhe kërpudhave mund të shkaktoj skuqje dhe puçra në zonat mes kofshve. Kujdes me higjienën dhe mos i ndani me të tjerët peshqirët mbathjet e të tjerë. Sistemi dobët imunitar. Në disa raste sistemi i dobët imunitar ju bën vulnerabël ndaj këtij problemi. Ju shpesh nuk e dini cila është origjina e këtij problemi, thjesht e ndjeni atë. Keni kruarje, bezdi, dhimbje dhe nuk dukeni mirë estetikisht. Provoni disa nga këto zgjidhje shtëpiake. Kompresa të ftohta. Një nga zgjidhjet më të shpejta dhe më të mira. Zhysni një peshqir të vogël në ujë të ftohtë dhe vendoseni në këto zona. Do të ndjeni një lehtësim të menjëhershëm. Sot buke. Është shumë e rëndësishme ta ruani këtë zonë të thatë. Pasi të keni provuar këshillën e kompresave që tham pak më lart, sigurohuni më pas ta thani zonën mirë duke spërkatur pak me sodë buke. Do të largoj kruarjen. Gjeli aloe vera. Siguron një qetësim fantastik të kësaj zone. Para se të aplikoni në lëkur, lëreni të ftohet pak në frigorifer. Mos e shplani pasi të aplikoni aloen, lëreni gjelin për 10-15 minuta. Vaj pemës e qajt. I holluar. Nëse u besoni vajrave esencial, vaji i pemës së çajit është i duhuri për rastin tuaj. Përzieni disa pika nga ky vaj me një lugë çaji në ujë. Përzieni disa pika nga ky vaj me një lugë çaji ujë. Ka veti të fuqishme antibakteriale, antikërpullore, antimikrobiale e të tjerë.